Komiteti I ekspertëve ka vendosur në mbledhjen e ditës së sotme, duke u bazuar në një parim të palëkundur për mbrojtjen e shëndetit dhe jetës së qytetarëve, këto masa. Ndalimi I qarkullimit të lëvizjes për qytetarët nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, me përjashtim të emergjencave shëndetësore dhe për arsye pune. Kjo do të jetë për një periudhë 14 ditore, duke filluar nga dita e enjte, pra dita e nesërme, datë 11 shkurt deri në datë 25 shkurt. Ndalimi I aktiviteteve të bareve dhe restoranteve, klube, lokale, nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, me përjashtim këtu të shërbimit delivery, pra shërbimit në banesë, dhe duke filluar edhe kjo mas nga dita e enjte, datë 11 shkurt deri në datë 25 shkurt. Nisur nga rritja e rasteve të infektimeve të reja në grup moshën 15-24 vjeç, shkollat e mesme në zonat e risku të lartë, ku përfshien bashkit, Tiranë, Fier, Vlorë, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnje, Pogradec dhe Kamës, do të aplikojnë skenarin e tretë, pra atë të mësimit online për periudhën 11 shkurt deri në 26 shkurt.